Qysh e ka pas emrin simpatia e parë e Gzonit? No. Se di. Gjyle ka pas. Me gjithë fort, dhe ata. Cili tiktoker ose tiktokere i shkon nerva e Gzonit? Unë e menoj që i shkon nerva Durim Seferi, është një tiktoker i lodh. Mu më duke që ati. Ja sharë? Mu më pëlqen Hoti, dhe laki. Mu më shkon nerva tiktokeri Ujku i Brezovicës. Që ta është dalë shkiri, ha? Seni ma absurd që e ka bërë Gzoni për një video në TikTok. Hajde? A e kryte la, në qone, i ka hup 10 kg. Qa të shkru, bre. Ka përbi kokra, kështu pa ujë, pa ujë. Dhe mo kokra, tash çfarë janë kanë kokra s'me. Kam dy pare për G-Class. Numrin e kujt e ka Gzonit të regjistru me emoj zemër, kështu, bëden. Aha. Numrin e tezës tem, se di pse e ka fiksim tezën tem e Gzonit. E vërtet, e vërtet. Unë e kam shkru të grus, e këtë grus vetë e ka. Ashtë e kam vajpi, e kam me një zemër. Po, pore i ka e Gzoni në bank account. Bank account? Po. Unë po besoj që i ka dikon 200 euro rreth plus minus. Vetë se unë së puna. Okej. 600 euro. E ka të që ta së njojmë, 1 milion i ka. Talenti i fshetë e Gzonit që se din është kësh. Dëshira ime është që të jem këngëtar. Stilin chill e kom vesh për ty, baby. Talenti i fshetë e Gzonit. Po. Talenti i fshetë. Ku pe dhe vërtet, ku pe dhe në ullo. Skenarist. Ha? Se këta e di. Ja, s'është e vërtet, jem regjisor.